një thes miell, të cilin kanë arritur ta blejnë me paratë që bashkëshorti ka fituar, si dhe pak ushqime të tjera për të mbetur gjallë. Janë kushtet në cilat kjo familje çdo ditë po jeton. Fëmijët si ato zogjtë e vegjël presin me sy të hapur atë ushqim të pakët që u ofron nëna natyrës, duke ndëruar që një ditë edhe ata si shokët e tyre do të kenë një jetë më të mirë dhe të mos gdhin mëngjesin me barku mbosh. Mund ta ngrisni pak vajzë të shokën? Çe merre si duheshën e të qeshe. Po, qeshe. Vetë të shofi, shte shikuash. Si mërë që në kemë. Do të thonë kjo nuk është mundur të rinë. Vetë shofin. Edhe shikuesit besoj do. Po, ta shofin. Një bija e vogël 20 muaj që nuk rinë këmbë dhe shpresojmë që të bëhemi shkak që njerëzit të na ndihmojnë. Të na ndihmojnë për ne bijen, t'ja vazhdojmë terapia. E na ato që të na ndihmojnë. Faleminderit Zotit të varuje familjen kush ndihmon.